Filmi dokumentar të jesh plak, që tregon se shteti ka dështuar në kujdesin ndaj të moshuarve në Kosovë, është shfaqur mbrëmë për para publikut Ulqinak në skenën verore. Ato pensionet e tyre thonë se nuk u mjaftojnë as për barna. Për një familje, me 3-4 anëtarë, me këtë pensionë është tjeve dojnë të. Kushtet e pensionëve janë shumë pavarëshme, dhe më honë në këndë vire. Autore e kësa historie të prekshme është Ardiana Thaci Mehmeti, gazetare e Koa Visionit në Kosovë. Ajo deklaroi për televizionin Teuta që është kënaqur me mënyrën në të cilën e ka pritur publiku Ulqinak punën e saj, duke shpresuar që mesazhi të cilin ka tentuar ta përcjellë përmes këtij filmi të jetë përçuar në mënyrën e duhur. Në fëllën të drejtën, po ta përmjeft emocione, po ta pak stres pjedem, sepse nuk i tija nëse do të kishtë publik, nuk i tija nëse do të pritej mirë, është tjera parë që vane shfaqit diçka para publikit. Unë punoj këtë gjatë si gazetare dhe gjithmonë, ato e shfaqit për mes televizionit dhe nuk kam pasur direkt të bëj për të kem punë me shikusin. Me aqë sa pashu prit mirë, pat mjaft njerës të cilët me përgëzuan dhe ishte një tim mjaft frekse, që pa dyshim që i prej të gjitha moshat, po ndjena mirë që jam në një jubile, që në si që skena verore, është 30 vjetori, edhe shpresoj që edhe ju Ulqinakut ju këtë pëlqyrë. Të jesh plak është prodhuar në bashkëpunim mes Iniciativës Kosovare për Stabilitet, Institutit Kolumbus dhe produksionit të Koha Visionit. Pas shfaqjes së këtij filmi dokumentar, është vazhduar me natën e klapave, ku të gjithë të pranishmit kanë patur mundësi të kënaqen në tingujt e këngëve popullore ulqinake. Mos më rrimoj dhe shpëru, lja me jo një vratë të du. Mos më rrimoj dhe shpëru, e jam e jo një vratë të du.